Janja filloi sepse është themelues dhe pastaj në të tjerë timi në gjithë bashkë. Në vitin 2002, një përvoj personale, pendoj une me patika në mosh 22-23 vjetë, kom fillu aktivitetin politik në brejtilit, po thëm me patika sepse kom fillu si aktiviste, bukvalisht derum derë, kom antarsu njerës për alianse. Vitin, fund vitin 2004-2005, kom ri me hi në kryesi qëndrore. Nuk ka qenë artificiale, nuk më kanë emru, por do të thotë pse ka ndodhë kjo mundësi me u pozicionu kaq lart, një gjeneratë shumë e re, një gru shumë e re, sidomos në Kosovë vitin 2004 po flasim. Sepse Alianca ka qenë partia e parë që në vitin 2004 i ka hap listat zgjedhore brenda për brenda vetes. Do të thotë në gjitha proceset, na kemi qenë të gatshëm me reflektu demokraci. Hapja listave ka nënkuptu që gjithë jemi futë në garë, kemi qenë 110 kandidat, prej degve, nën degve, bazës, gra, burra, do thot, ka pas në vazhdimësi në statut prej vitit 2004, përqindja e garantuar prej 30%. Kemi fut gjithë nga për të parit. Do thot, në atë moment ka mujtë me ndonë me undru dhe kryetari partisë, po të kishtë të vullnet, sepse ka qenë gare hapur, ai që i ka fitu vota mësë shumëti, o zgjedh kryetari, do thot, ka qenë i parit. Dhe kjo ka qenë një test shumë i rëndësishëm, sepse po flasim 10 vjet më parë, kur partitë tjera ende kanë rrit një strukturë shumë të ngushtë. Edhe është dëshmu pastaj vit pas viti që ndrimi i gjeneratave në aliancë ndodh më shpejt se në gjitha partitë tjera. Kjo vlen edhe për burrat edhe për gratë. Nëse shihni leadershipin e aliancës, ndryshimet aty kanë ndodhur shumë më shumë se në partitë tjera. Do thotë ka qenë shprehja ajo që quhet demokraci. Tash jo çdo herë ka ndodhur ndryshimi për smir, sepse falem me Valonin para fillimit të takimit ende votuesi jon nuk është analitik dhe nga njerë zgjedhe të banë sepse unë kom ri ma herët me shku me lyp një vote dikush është vonu sepse është marrë me një interes nacional për shembu. Mirë po ka ndodhë ndryshime dhe ndodhë në vazhdimësi. Gjatë këti ndryshimi jënë disa gjera që s'ka ndryshu e para është orientimi proper ndimor, vlerat nacionalet, vendit tonë, njerëzve tonë, kush jemi na, jo në rujt ma shumë pre aliancës se muj me thonë lirisht për gjitha partive tjera. Ardioni sot nuk është deputet për shkak se shumë herët në vitin 2007-2008 ka luftu kundër së keqes, e cila sot po na kushton vendin tonë, ajo është ndryshimi orientimit vendit tonë edhe një fuqizim i një fryme radikale në Kosovë që s'na duhet. Pësoj që pajtohemi gjithë që nuk na duhet edhe që po na shkakton problem. Po identifikimin e këti problemi, ata që sot janë pushtet edhe që kam flirtu me këtë frym, pe vitit 2007 e kam pa shumë vonë. Dhe sot po mundohen me reflektu në bine problem që dhe kanë shkaktu vetë. Edhe më kujtohet, Mardjani ka qenë shef i grupit, kur për shkak të aliancës, Kosova dhe votave tona, të cilat kanë qenë unike, Kosova e ka rujt orientimin e vetë pro përëndimurë. Po të ndodhë të e kunder ta, besoni që sot na kishin qenë krejt dishka tjetër, kishin qenë edhe shumë aket se që jemi sot. Prandaj ajo që ka unë besoj është që kjo rujtje e këtyre vlerave do të vazhdojmë, sepse jemi të përkushtu me vazhdu. Pavarësisht se qëfar do cilë rezultatit zgjedhor në kuptimin e ndryshimeve cilat po ndodhën, sepse në 80% të degve ka frymë për ndryshim, edhe kjo po ndodhë edhe në nëndegë, edhe në bazë, edhe në aktiv, edhe të krytarë të degve, edhe të forumi gruz. Unë në javën e kaluar jom të rjekë publikisht edhe ka doar një zonë ma kune Shkodra, e cila jom shumë e bindur që brenda një vitit do të përfaqësoj një vlerë të rejtë të një grua e liderën e lanës, edhe jom shumë e knashme që do të ndodhë shtu. Po do të kemi edhe ndryshime shumë tjera. Kjo nuk nënkupton që ata të cilët kanë ndryshu deri tash, nuk do të vazhdojnë me kontribu edhe me dhënë rolin e vetë, mirë po do të ketë jashtëzakonisht shumë hapësirë për treja, për vlerat e cilat do të mund të asilin ndryshimi. Unë besoj që ndryshimi ndodhë brenda subjektit politik, edhe nuk pajtonë asë njëherë me shumë njerës të cilët rinë jashtë, edhe në vazhdimësi kritikojnë, për nuk janë të gatshëm me u futë brenda dhe me vë ndryshimi. Ndryshimi ndodhë nëse sfidohesh personalisht, edhe nëse prej brenda e bën luftë, mbeteje, gare, në mënyrë që me sjell një vlerë të re. Është krejt në rregull me qëndru jashtë si vështrues kritik, mirë po ndryshimi real ndodhë për brenda. Dhe mendoj edhe i kisha inkuraju gjithë ata njerë që kanë potencial që me u angazhu politikë për me ndodhë ndryshim.
nuk do të thëtë që na dumi me pas subjekte të reja, po mundemi branda për branda subjekteve ekzistuese me bon ndryshimin edhe me sill ato që është nevojshme në vendin tonë, që është një qeverisje e mirë. Ardiani foli për periudhën kur Alianca i ka kontribu ndryshimeve dhe procese vendimuarse në vend, edhe unë besoj që të qendrit alternativ në kuptimin e një subjekti balansus ndërmjet dy poleve krejt ekstreme në vitin 2000, kemi vazhdu të kontribuojmë në çështjet të interesit nacional në gjitha periudhat, shumë herë edhe jemi keq kuptu, kanë herë kemi bo gabime, por jemi njerëz, mirë po ky qendrim do të vazhdojnë dhe kjo qasje jona e pa kompromis në raport me nevojen me kontribu për vendin do të vazhdojnë në kuptimin e ndërtimit të shtetit, në kuptimin e një alternative që do të japë vendit një qeverisje të mirë. Na gjithë pajtomi që sot nuk e kemi me problem lirin, nuk e kemi me problem pavarësin, e kemi problem sovranitetin, kemi problem korupcionin, kemi problem qeverisjen e keqe të dëmshme që po ndodhë vendit, dhe si Alianc po përgatitemi edhe në kuptimin programon, edhe me platformë, edhe me njerëz që të ofrojnë një alternativë për vendin. Sa do t'ja dalim, do të mbaret krejt, sa do t'angazhomi, unë e di që kemi shumë ekspert të jashtëzakonshëm, të cilët ju çdo herë vinë shprehje, sepse në subjekte politike zakonisht 3-4 vjet janë më shumë media në opinion publik, për faktin se edhe mediat i thrasin ata të cilët kanë një pozicion të caktuar. Mirë po ka shumë ekspertë të cilët jo njerës të jash zakonshëm në sferën që përfaqësojnë dhe të cilët nesër në qeverinë në ekzekutim do të punojnë për të mirën e vendit. Ku është gruja në Alianc? Unë dëshiroj me theksu që përdalim prej gjitha forumeve tjera, Alianca ka pri në kuptimin edhe të aktiviteteve po edhe të marrjes së votave. Kujtohet një analize KQZ-s në vitin 2010, kemi qenë partia që nëse shumë t'ju është votu prej grave, tash na zakonisht shtyje me Mardionin, këtë thotë për shkaktimin, unë thëmë jo për shkaktimin, po se di, po ka qenë një numër jashtë zakonisht i madhi grave cilat kanë votu për Aliancën. Në vitet me vonë, sigurisht që ramja e përgjithshme e partis kanë diku që me ra dhe numri votave për gratë, edhe konsideroj që ky moment tani do tjetë për juva, kur do të angazhohemi, fuqishëm, me mujtë me nxjerrë ato 120.000 votuese cilat kanë abstenu herën e fundit, edhe cilat mundem me sjell ndryshimin. Pra po thamë, nuk është koha me u anku dhe me kritiku si grojtus, por realisht në u angazhu edhe me bon ndryshimin për brenda, duke kontribu drejt për drejt në nevojën për ndryshim, për reflektim të shoqërisë në përgjithësi, e shoqërit ndryshojnë atëherë kur ndryshojnë parti politike, sepse baza e jo në fakt është nesër ajo që fakt do të kemi në qeveri. Faleminderit.